Onaj psihoškolni pokajim Rahimullah, njerëzit e devotshëm nuk kanë konsideru begatima të madhe të kallahu gjellewala se që Allahu a ka mundësuar me u të regu se kush është. E ka zhu kush është Allahu gjellewala. Po, që ka thonë që është Semi, është Alim, është Tawwab, Rahim, do që cita Allahu të zemët e ti. Nuk ka mirësi me madhe. Që se subhanallah njerëzit, apo, sa pare pagujnë, mi ditë sekretet edhe një mjë letën. Po, Allah kërë ishë ndole me marën, vjen me qëllonë. Po, në sekrete, qështu flenë, qështu, e këna po, qështu hajke atë. I duket, edhe këllaj, bëmbastik është atëm sek, qëtë, qëka ka, qëa më interesën mu, qëha në japë. Po, shumë interesën, njerës jepin pare, apo, për zbuluar sekretet e yjeve. Apo, qëfar sekrete? Gjuna me gjuna. Pislëk me pislëk. Që sërsenë, pare jepin. Me dit, për shambull, filonja, kur ja ka po, këti me syjo. Që e pare shkallëzat. Qërë të jemi në mojë? Kullë s'ka të bjetë? Nërsa Allah të kryu si gjithësi, suhanë Allah, sa harë është me e njoftë, ti ka zënë, e me ti, unë jëmë qështët, e bëjë qështët, e jëmë qështët, sa pak mund t'i këta me di? E shikarë në dhimë Allah, nuk është marrë, apër, qka bëjnë ata me njoftë Allah, me njoftë, zotë të dyre, ta zotë të i ka, apo, e qka bëjnë me njoftë Allah në tonë? E ku e krasimjat? Nërsa Allah në ka kalëzun Kur'an. O minë në nësi, me një të khidhu min duni Allahi endaden, ju hibbunëm ke hubbi Allah. Allah pa të kape njerëzve, të cilët kanë marë zota pas Allah. E kërë dëmë në të, e hadhurën në të, qka të të, ma dje, silë që silë të e, qka ka të tërë masë pas, që kjo pas hadhurim? Allah pa të o minë njerëzve, kape njerëzve, shumë janë kësënë. Qka bujnë këta? O minë njerëzve, me një të khidhu min duni Allahi endaden, marë dika doras me Allah që të uajnë. Ju hibbu në hum, ke hubbi Allah. I dojnë, si kur se të në dojnë asë që. E qëtë e tjerë, që ka subhanë Allah për në dhëtë, varab të mi, unë e juaj e këmë zgjidhë, mos me kuni si atafë. Vëllaj, që kërë jetë është, me të vëtëjtë, me svi dhe madhe për këtë njëtë. O minë në nërsi, minë e të khidhë, minë dhuri lahi e ndadën, ju hibbu në ke hubbi Allah. وَالَّذِينَ آمَنُوا أَشَدُّ حُبَّ لِلَّهِ Kapi njerëzve që kanë marë zotën e pas Allahot, i dojnë si kurse Allahot. Allah pat, unë i kam të tjerë që më dojnë ma shumë sa ta që i dojnë vetat. Dëshmoja musliman që i dojnë ma shumë sa që i dojnë vetat. Allah aty të ka zgjedh, me janë dëshmu buat të që më dojnë zotët. Qysh në të gjohet zotët, neve në ka qohet, me ka zotët. Prandaj, sahabet ka kazu drejt për drejt, qysh respektuat për nga meri Allahot të dojnë. Ne, Musufjani, njëri, njëri danë, s'ka me palat pa hi atër. Kër ka artë e këpër nga mesme kërku në dimë, se ka qenë bërfni e madhën meke, o arë bukë me lidë me dinat. Kër ka pa që shpësillën, sahabët i me Muhammedi s.a.s. ka thonë, unë e këmbi të dhëllë e mretë, të dhëllë e njëri këmbi jam. Mi pa kërkun s'kom pa që dikush e dënë, dikën që shokë të Muhammedi të dhëllë Muhammedi s.a.s. A kanë po njerës të nga kumë po që a kumë po, veç njeri me dorë zotë si që kjo së kumë po, a i kazu halku që kështë, kazu e Allah, se ty të kazu gjithë Allah me ju kazu, njerës të kanë po që dikush dikët për dikën, njerë, po që brit një, që brit, se u dikët dikush, a kanë po njerës vetë rase, kur kanë dikët më të pime, po Allah kanë po. Një këngëtare malë kur kanë dikët në Kajra, njerës ka pas pi balkone me gjithë poshtë, shka me vini të amastinë ata, që të ka pas njerë, bojnë, sot halane që të bojnë, apo? Allahu po thot, kallëzojni se kesh e kanë, ty ju kallëzoj që është duhë në unë aftër. A sfit, Allahu të ka sfitu, kallëzoj e aftër. Që të da jepin miliona, një sekret, 5 milit për dikujtë e bënë, kallëzoj sa jep ti për me njërë të Allahu në përë, kallëzoj. Kallëzoj që ka bënë ti kërë një Allahu, sa këzoj është jetër. A të më një kallëzoj, Allah e se, s'kanë ata kurdi, që kanë ata aftër, kurdi s'kanë ata. Ne kemë Allahu në zë gjenë aftër. Për e sigur se e ka përmenë Muhammedi s.a.s. në e uhudit. Kër ka hone Musufjani poshtë, njerë e ka morë lajma, e fiku Muhammed, a është Muhammedi e sajtë. Tha, në dhe të gjivu, më s'fallni, që a për të një të është Muhammedi e së Muhammedi. E fiku me Ebu Bekër, Ebu Bekër është a sajtë, se i ka kërion këta,
çfarë ti je si musliman? Në po me shku këta, problem po. Për ta, do mire për Kurejsh. Kanë letë u gjivu, mos përgjishni. Këta në konë kodrë në hodë, apo këta në konë poshtë. Kanë e fikëm Omer. Omer e Omer, kanë letë u gjivu. Mos përgjishni. Kur s'ka marë përgjishje, e Ebu Sufjani ka marë bine që ju ndekë, e ka kapë kënaria, që subhanallah, për mungese e burëve ju jepë trimni Kurejsh dhe mushrikat. Kur ka burra, zguzoj mu në nërru atatë. Kur nëjna kënarë me besimin e dhonë gjëtë e uara, pa ta të marrohëm para neve, dhe të njërë. E jërë kunder të atë, neve në kapë kompleksi para gjuna qarë, atë. Sa në kënë kështë? Që se ti e një imamin që shduhet, për Allah, që shukëm thonë, ti duke qenë kënarë me namazin tënë, këtë dy nëjë kompleksën, dhe të miliarder, kënahu, a i dhe, që ta mire kënatë. Ma kur ti kompleksush, jep kuvet, jep kënari, jep stimulim gjuna qarë, atë. Në sikë s'ka një përgjigje për të drejt që ka thonë Lene le uzza, vole uzza e lekom. Ka ne e mërët mirë, ne e kina uzzan. Qa ka në qërë që është uzzaja për? Ti guri ju konë. A ju s'keni guri. Që me qka njërës ka gjithë më kënu, subhanallah. Me guri. E, tash ka thonë për gëmërës, e le të gjivun, a s'pja këtë një. Që ta shë vakti me këtë jofë. Kam qka me thonë e Resulullah? Thuju Allahu maulana wala maulalekum. Na Allahu ne kim, e ju s'keni. Ka hesht e Musafjani me jasë edhe, guri me Allah, s'ka asota. Ti e ki qëta Allah. Ata të kërën t'ju, unë e kam këto, ne kam këta. Thuju ne kem Allahu në zoqe. E një aftu është mështë. E kem në ujë përsi kënarije. Kem në ujë përsi mburje. Me dinin tonë, me fenë tonë, me Allahu në tonë. Përsi dëshmjetën e dëshmërije të papam. Ga dëshmërije për nështrim dhe sakrivis të papam. Se s'ka pa historia kur njerëz që din me dhonë për zonë e ty një si musliman. Kur s'ka pa? Kur s'ka pa kësi njerëzat? Njerëz kanë besu sëre për më caktume e ka që ollo. Ama burra si musliman që për zonë ty një jepin, sakrifikojnë edhe bojnë, kur s'ka pa? S'ka pa historia kësi njerëzat? Ne duhet me vazhdu traditën e të parëve tonë duke e vazhdu këtë histori. Që është vazhdu dhe kjo? Duke njohë të dhonë gjithë. Duke darë salam në zëqenë. Andaj shiko këtu Allah për, subhanallah, nuk ka ajet mas fidus në këtë e thimë se kjo. Ka për njerëzve që i dojnë idhën të tjune, si kurse Allah. Vë ledhine amenu, nështë ata që kanë besu, ata që pëtire Allah me ta, e shetë të hubbe nila, ata mu mdojnë me fartë. Allah ka thonë ata mdojnë me fartë. A do t'jemi në dëshmitartë e Allahut se drejtë e ka pasë Allah që ndërëvanë. A e ka dretë dhe pa neve. Po dëshmurë në praktikirë se jara, a ke thonë të që është të vëkaullu këtë hak, fjale e të është e drejtë, këna me dëshmu para botës, se kur kush nuk din me e dash zotënëve që është nga dojmë dy jatë. Praktikisht, që ketë kompleksonë kërë janë puna për dashni për zotën, para leva. A është nuk mund me i kompleksu me teknikë, asë mikrofona që suni këtë nështë e kompleksojmë, ata e kanë këtë punë. I pa mundu me i kompleksu në besim, po vëllatë, pa mundu me i kompleksu. Na mundu me i kompleksu në parem. Nga se të vetë me që dinë me kom parimor jenë musliman, ke tjertë, jenë të lidhërat interesëve të caktumat.